të Gjermanisë, apo Ku janë? do të arrijen këto marrëveshje, ulu dhe bizeto. Dhe ti nuk ke eksklusivitetin e të vërtetës, mo vlla. I këti se dua unë. Do me thënë? Përjashtohet dikush nga kuvëndi. Dhe shkon të çaj dyer të futet me zor. Jo pra, se po përpiqemi të shkojmë drejt dialogut. Ndryshe, se cili le të marrë kallashin që kanë në shtëpi, se ende vazhdojnë të kenë armë pa fund shqiptarët në për shtëpi, të dalin në vllavrasje, të vrasin njëri tjetrin, edhe welcome back to the future, 97-a. Lart, je për të kthyer këtë lëvizje në parti politike dhe për të futur në sistem apo jo? Parti politike me kë? Ata që janë. Si ata që janë? Një prej tyre që ishte mori PD-ja, një aktore. Unë nuk e njeh shumë, Po. të jemi sinqert me ty. Po. Po gjithsesi disa elemente i mori. Po ka elemente të tjerë mund të bëhet një parti thua apo jo? Nuk e besoj. Nuk e besoj sepse nuk kanë, në qoftë se do ishte një lëvizje politike e mirëfillt, do kishte dalë me një status. Status nuk ka. Me që futet e lëvizjet politike, çu bë me këtë aleancë Buqezi, digje? U shkri. Po pse? Nuk mori vota dhe në 2013 iku. Zoti Spahiu. E përshëndesim se kemi dhe mik. Po këtë po më Është bërë analist dhe shumë i ndjekur. Është Kreshniku pikë së pari, është djali mësues e sime të parë, dhe kështu që domethënë e kam thënë intervista jashtë për mësuesen e popullit Semia Spahiu. E lëm këtë. Ku vajti kjo Nisma Thurje, digje? Çu bë? Nisma Thurje, avokati i popullit. More ku vajti Nisma Thurje? Nuk është. S'është më. Unë di që jo. Iku, mbaroj dhe kjo. Do të të përmend kështu të tjera lulëzime kështu që, si ky lulëzimi që se ku është dhe ky. E kupton si gënjehet ky popull, më. Sa gjëna është ky popull. Çfarë të merri, mor, domethënë, o vlla, je serioz për këtë gjë? Bravo të qoftë. Ulu, shiko ku janë pikat e dobta që nuk funksionojnë, harto një status, dil dhe thuaj, unë jam për këtë gjë. Ashtu si që kam dalun, kush jam unë? Por, unë kam mbrojt gjuhën shqipe, kam mbrojt flamurin shqiptar, kam mbrojt të drejtën e kombit tim. Dhe për atë kam fol gjithmonë. Një gjuhë, një kom, një flamur, për këto të treja kam folur. Nëse ti nuk i beson sistemit zgjedhor në Shqipëri, bë një forcë politike kërkon të ndrohet. Nuk i beson drejtësisë në Shqipëri, ikte gjykata ndërkombëtare. Jo kur do ti spaku është i mirë, kur s'do ti spaku është vegël. Nuk bëhet kjo kështu, për inatës si me fjere vete fleve mulligjin. S'është normale kjo, mo vlla. Do me thënë, tashmë, besoj se jemi të ndërgjegjësuar deri diku, që të kuptojmë se si funksionon sistem parlamentar, demokracia, e drejta e fjalës, zgjedhja e lirë, listat hapura apo të mbyllura. Jo më, nuk, sinqerisht e kemo, po nuk rëzohet, ti e quan diktatur. Okej, dakord, për ty është diktatur. Çfarë bën ti për këtë? Vjen në proteste dhe bën selfie dhe nxjerr foto dhe shef sa klikime ke. Pa tani, do me thënë, se cili ka të drejtë të flasë. Më falë, pak. Unë jam djalë ushtarakësh. Prindërit mi kanë shërbyra të dheut, jo partisë. Në 91 dhe 92-shin, ky zotri, që sot thot, Shqipëria re, mbështesni vë, ky nuk ka folur më përpara në atë dialekt. Pse u kujtua dialekti këtij? Pas 91-shit. Ky njeri mua më ka heq prindrit nga puna. Po. Dhe gjithë ushtarakët shqiptar. Pensionin parakoshëm, mos gabojmë në atë kohë. Në lirim të parakoshëm. Fatale, ishin shumë të rinj. 41 vjeç. Të nxjerrësh ti atë që me normat ndërkombëtare, me grada ndërkombëtare do ishte kolonel. Dhe ti ta nxjerrësh në lirim të parakoshëm. Dhe ai njeri të marri familjen dhe të shkojë të bëhet punëtor
në dyert e Europës, të pastroj shtëpit. Një traumë e vërtet për shumë të asaj gjenerate. Ashtu, po si guxon dhe del ky njeri sot? Dhe si këta vazhdojnë ta mbështesin këtë njeri? A do mbaj dikush përgjegjësi ndaj këtij populli donjëherë apo asnjëherë në botë? Po apo jo? Ne duhet të rishikojmë historinë tonë. Këta thonë vota, demokracia, Lert. Si vota, demokracia, mo? Po mirë mo vlla, siç ke të drejtë ti dhe thua familja ime është përndjekur. Kam të drejtë dhe unë të them, po familja ime është përndjekur. 2 diploma ima, 3 diploma nëna ime, një çift me 5 diploma universitare, shkuan dhe u bën ysmeqar në dyert e botës. Dhe për këtë fajin e ke ti, mor zotri, që sot thua, përshtes një protest. Kush je ti? A do mbash ti donjëherë përgjegjësi? Ti kërkon të tjerët të dalin para gjyqit dhe të mbajnë përgjegjësi. Po ti vetë? S'kam bërë gjë, thotë zoti Berisha. Jo, mo vlla, është tradhti e lartë ndaj kombit të nxjerrësh ushtarakët në pension para koshën. Ti e lë vendin të pambrojtur. Është tradhti e lartë ndaj kombit të prish uzina, fabrika e kurrudha, gjithçka. Sistemin arsimor, në ajër. Atëherë, nëse ke 2 pare mend, shif Shqipërinë ku është sot në skenën në gjeopolitikën ndërkombëtare, dhe shifë Shqipërinë ku ishte në 97-ën. Po të pëlqen Shqipëria në 97-ës, për mua je, domethënë, nuk besoj që i pëlqen njeriu ajo. Nuk besoj që ka njerëz. Atëherë pse ka njerëz që thonë doni të kthejmë në 97-ën? Unë nuk e kam dëgjuar këtë. Jo, kemi dëgjuar të gjithë këtë. Mos ta detyroni të bëjmë një 97 të dytë. Të gjithë e kemi dëgjuar këtë. Mund të jetë ndonjë lunatik. Po një lunatik mjaftoi që mori në qaf një popull të tërë dhe vajtën luftë dytë botërore. S'është çudi e madhe kjo. Ka të pakënaqur, sa të duash. Më jep një koment për qeverisjen e zotit Rama. Si e shikon? Ramën mandati i 4. Pra është një gjë që nuk ka ndodhur në Shqipëri, të paktën demokracia jo, po ndoshta në diktaturë Mehmet Shehu ishte te 24-23 vjet kryeminist. Po gjithsesi tjetër rrethan. Po. Unë do thoja vetëm këtë gjë. Jo thoj më shumë se një. Është, po jo, këtë gjë në kuptim, jo, do thoja vetëm, domethënë që të ngelemi në bosht. Nëse një person arrin të grumbulloj një shumicë votash e cila vjen në rritje dhe vende në kuvend, këta e thon parlament, po çon si ka, në kuvendin popullor, të cilat vinë duke ushtuar në çdo mandat, më falni, por jepi hakun. Të pëlqen, s'të pëlqen, ka gabime, ka vënë në peshore, dhe unë vetëm këtë po të them. Në 98-99, në kohën e bombardimit dhe luftën e Kosovës, unë me disa të çmendur të tjerë, doli me një flamur shqiptar në mes të Athinës përballë protestës që bënte Partia Komuniste e Greqisë me portretin e Miloševićit. Dhe thoshte po bombarduan vëllezërit tanë ortodoks. Të tillë verbëri politike kishin. Sot ke një si do